jena në fshatin Duhle të komunës së Suharekës, Fadil Rafshi është 6 anëtar. Fadil? A përna kalëzën pak qysh për jetën? Se tonë njerëzit. Fadil të jetën me djallin në Rejen, edhe me djallin tjetër, Durakun. Për shka keni nevoj ma shumë, Fadil? Për shpi. Se shpia pa ploq, ta është po pi, dhe kam. O qonë, më të në ondë. Qëto me ndë, e bali për të s'min vogël, burit pa punë. Jeti se shumë rëndë, shpia vjetë, po pikë. E kërë u kjo shpia, ju? Po, e vjetë. Përse në rëndë ti, qëto, është e vatrona. A po mush mjo përbalu mjo në gati se edhe Duraki edhe kërë? Në sa po mojë. Pak unë e pak bunë të dy, se vajq vetë s'mojë. Kushtë të rëmbë. Dhe sarë zotë e s'përgonë ata që dhe. Nështë ta shi e nëmë edhe kipë një vetë. Nështë e ardhë një afë një vetu, është edhe edhe në bëqyri e jote që për bënë për hatërët këqyri që bënë këtyne zotë, jo që i dhe rrugë të tyne. Êshtë pak e lëshme, është pak e nëse kleqme, pa... Me një social, jetën e këqyri. Me një social të minë dhe dvirë. Vire do kemë gjej babëra, se kësë më në nëhetë. Do një marë pa tjetër, të smë qësë njeve lëta. A dhe për natë e anë, i ja që. Allah i përdojë. Me arë me ta një shpinë. Zërë dhe një botë. Po bohej me shpitrej. Përhaj, e gëzapsh. Me në shopë. E gëzapsh. Përhaj, kofë në të. Përhaj. Përhaj, përgjedhme. E gëzapsh. Shijemi atë ditë kërë vimë të edhe qelësat e shpisaj.